kësë shëhu djegë? Ta shemi të borë renovimin pas djegës, kemi ndru gypat e sistemit pik-pik, rrëtë 6.000 metra gypë. Të gjitha këto puni dollën Agron Berishës pasit 2 muaj më parë, pëmishtja në Slokovës të epërm të Gjilanit ju dëgjë. Për djegin e pëmishtës me mollë pati raportuar edhe Klan Kosova, por kjo pëmtar tani nuk po dinë se kush do t'ja kompensoj dëmin që ju bë, e që po e vlerëson diku rrëtë 6.000 euro. Unë isha në komunën e Gjilanit, ata drejtun me shku në Prishtin, sepse banori Prishtinës, kurse toka është vendi është në zonë katastralit Gjilanit. Kom qenë edhe në Prishtin, ata të Prishtinës më thoni jo shkon në Gjilan, se toka është pronë e Gjilanit. Pasi toka kushtrit kjo pëmisht e i takon komunës e Gjilanit, kjo për drejtorin e bujqësis ka një pyetje. Me qenë unë qytetar Amerikan, ku ma në ku? E drejtori bujqësis në Gjilan insiston se dërisa pëmtari është banori Prishtinës, nga ajo dhe duhet të kërkoj kompenzim. Në komunën e Prishtinës a e aplikon edhe për subvencione dhe mendoj se përgjithësit janë të komunës e Prishtinës me procedu me rastin. Pambarësisht që toka është në... Absolutisht, pambarësisht për i tokës ku ndodhet nga se përgjithësit tona për qytetarët e komunës e Gjilanit janë ku do që a e ka pronën. Por Miranda Mulla Fazlia zëdhën se në komunën e Prishtinës tha se kjo është e palogjikshme dhe kompenzimin duhet ta bëj komuna e Gjilanit. Edhe Adem Arifa, i shefi divizionit për mbrojtjen e bimëve në Ministrinë e Bujqësisë, bëri me dije se përgjegjësit për kompenzim i takojnë komunës ku dhe gjendet pëmishtja, në këtë rast asaj të Gjilanit. Eni Smetari krejt kësaj, sipas Ismet Hashanit nga policia rajonale Gjilanit, po dyshohet të jetë një imi të 17 vjeçar që i vuri flakën 2 muaj më parë pëmishtes, me të cilin tani po merren organet e drejtësisë.